Do flasim për një figurë interesante, për një kaçak rebel që guxon të ngrihet kundër forcave të perandorisë osmane, është Shahin Matraku. Më shumë se sa arkivat e ka ruajtur në kujtes epika historike, kohë më vonë, konkretisht në vitin 1930, piktori Spiro Xhega ka bërë portretin e tij. Do e mos si pas gojdonave, bët fjalë për një kapedan që mban me vete edhe dashurën e ti, Silen. Kjo fundit vendosit braktis familjen dhe të shkoj me kaçakun. Do t'a prish të pin, do t'a bëj lëndin, do t'a marë mojda do kapetan Shahin. Këmgullje vajzës të habit dhe të bënd të ndjesh një admirim të pafund, kur kujton kohën dhe vendin ku zhvillohet ngjarja. Merëm Shahin, merëm se jam fukara, në daqme kuror, në daqme një ja. Ky fakt ndoshta e bën më interesante jetën e Shahin Matrakut krahasuar me kaçak të tjerë. Po kush ishte ky njeri? Refuzoi të shkonte në Zambë dhe u burgos në Korçë bashkë me të vllain. U dërguan në burgun e manastirit ku kreu dënimin 5 vjet dhe pastaj u lirua. Nga ky çast doli kaçak dhe formoi një qet që arrinte 20-25 njerëz. E thot populli në këngët e tij: "Nga Korça na vjen Fermani, lipset Shahin kapedani, Shahinin e mban opari." Vendet ku shtrehoi qeta, por edhe ku zhvilloi luftimet ishin krahin e Goroparit, pylli i Gavlishtit dhe i Bakullit, fshatrat Gribien, Babien, Dërdush, Gjinika, Sosoj. Dyherë do të kallëzohet vend qëndrimi i kaçakut famshëm, njëherë nga i farmete që del se ishte kushriu i pari Shahinit. Qeta rrin qaj rëthimin si gjithmon duke lën pas vetëm gjurëm gjaku. Ka një keqardhje në këtë rast për spionin mete, gjë që duhet thënë se nuk vihet re në këngët e kaçakëve në jug dhe në veri Shqipërisë. Ky Marian i shkret mbushur plot nizam, bini moj muzika, bini në të qarë, lufton me Shahinin kushriri parë, nga dritarje shkëmbit dy Martin Aran, o të shkretin me të qezuri në balë, hoduaj Gribecit, ta zëm të gjallë, ky ka jo Babjeni, mos se janë shqiptarë. Gjithsesi, plumbi me të ne ka marrë në balë duke mos i dhënë shansë për të parë më dritë në dielit. Për vrasje në Shahin Matraku thuhet se porte e lartë për hapi lajmin falsë, se e kishte falur. Dhe një farë Muharremi me këtë rast teftoi për darkën të qenë Vërtpskës. Në momentin kur janë takuar brenda në teqe, kosha dhe turq janë hedhur sipër dhe e kanë vrarë. Bile i kanë prerë edhe kokën Shahinit, të cilin e kanë shuar në Stambol. Populli i Gorës dhe Oparit ende vazhdojnë të tregojnë me dhëmshuri, por edhe me i ndjenjë adhurimi e krenarie bëmat e Shahin Matrakut. Voskopoj e shkret mbuluar me ploqa, i ko Shahinik se të rrinë të Korça, brenda Voskopojës dy Martin Aran, bën dy fek Shahini me 300 nizam. Jusosën fishekët, forra i Atagan, kapedan Shahini, kapedan me palë. Dhe printaria anti-osmane Shahin Matrakut dhe qetës drejtuar prej ti, fillon afërsisht me lidhjen shqiptare të Prizrenit dhe vazhdon deri në vitet 1912. Fshati Popqisht është vendindja e tij dhe ndodhet në krahun e djathtë të rrugës Korçë-Shmoglicë, e cila gjarpëron rrjedhës së lumit Devoll. Ai shtrihet në këmbë të malit Lenies dhe ka fqinj fshatrat Strelc, ku çak në veri ndodhet mali Lenies dhe në jug fshati Gjinika se Osoja. Edhe piktura e Spiro Xhegës, e tituluar Qeta Shahin Matraku, duhet jetë krijuar me frymëzimin e pyllit të Bakullit, i cili është mjaft interesant, madje edhe vendlinje piktorit është pikrisht në fërsit të këti pyllit. Te kisha Maj Gavlishtit lufton Shahini Popqishtit. Shumë autor kanë shkruar për kaçakun e Oparit, unë do përmend disa prej tyre. Me vlut Matraku ka sjell kujtimet e trashëguara nga pinjollët e fisit. Studiuesi me gjithë kokalarin librin e tij Bitë shpatës shqiptare vlerëson se Shahini ishte luftar i sprovuar i luftës qetave. Dallohej për manovrimet e shpejta dhe për maskimin që u bënte luftarëve për çarrëthimin. Shquhej për sulmet e befasishme që u bënte pushtuesve, të udhëhequr nga renegat të vendit. Apostol Bitraku i referohet Gjerasim Kiriazit te libri Pengu i Kaçakut dhe rikujton se Shahini doli kaçak nga varfëri e madhe dhe u rrejtja ndaj në punësve qeveritar. Ca gjëra që u kishte lënë jati u shkuan për të larë borxhet. Gjithsesi ai refuzoi të shkonte në Nizamet, lindë eshtrat në shkretirën e Arabisë, që kur ishte i ri u burgos në Korçë bashkë me të vllain. Në përpjekje për t'u arratisur nga burgu i vllai mbeti i vrarë në vend, ndërsa Shahini u plagosërën në krahun e djathtë. Vuajti shumë nga ajo plagë,
u dërguan burgun e manastirit ku kreu dimin 5 vjet dhe pastaj u lirua. Prej këti momenti, për të shpëtuar nga kusuret e tjera, bëri një vulle doli kaqa, u hodh në rati, në fillim vetëm, pastaj edhe me shok tjerë. Forcën kuriosore të saj e përbëni fshatar të varfër, si edhe ai, që kishin të njëjtin hall. Kishte fshatar nga Popqishti, Lënga, Skrapari, Bozhigradi. Të përhershëm ishin qëtë edhe një prit e ti Kaju e Haxhiu nga Gora, si dhe Bazje Hodoja nga Gribeci. Aty bënin pjesë edhe Nuriu me të vllan, Tahiri nga Bozhigradi, Saliu nga Popqishti, Rushani nga Gora, Kajmaku e Ameti nga Panariti, Lekja nga Skrapari, Tuni Narti i Rapi Kokoneshi nga Lënga. Beshim shyrë t'i shkruan se Gora, Opari dhe Mokra ishin limeret e përhershme ku strehoj qeta e Shahinit, sidomos kur ndiqej prej koshadeve turke, kurse krahinat e tjera ishin fusha veprimi sa herë para qite i nevoja, për të bërndojnë goditja apo rëmbim pasurie. Poeti Mihal Gjergji në shkrimin Kapedani mësonjësore Shqipe, duke analizuar kohën në cilën veproj edhe qeta e Shahin Matrakut, gjykon se bëhet fjalë për një periudhë teje të vështirë për popullin shqiptar. Atë të fund viteve në nësundimin turk, Perandori Osmane vazhdo në dërma reformat një pasqyshme për zgjatur jetën, ndërko që kërkon të vjel taksat në të katër vilajetet e populluara nga shqiptarët, për të ushqyer mokrën burokratike të shtetit të mbërthyer nga kriza morale, ekonomike, politike dhe shoqërore. Shkolla Shqipe përsëri vazhdo në tjetë kërcnim për gjon turkit, lejohet vetëmësimin në gjuhën turke dhe në trevat jugore në gjuhën greke. Pikërisht në periudhë patriot të shquar shqiptar rilindasit ngritën me forcë zërin për nevojën e njësimit të alfabetit dhe shkollimin e fëmijëve në gjuhën antare, hapjen e tyre në gjitha zonat e vendit, duke i kërkuar këtë me forcë vetë sultanit, zgjimin e ndërgjegjes kombëtare dhe kultivimin e popull të frymës kryengritëse, ndaj shtypjes osmane dhe të kujdo pushtuesi në veri apo në jug të vendit. Këtë frymë përkrahen më njëherë detarët e vërtetë, luftarët e pushkës dhe të penës, ndërsa rreth tyre populli lodhur nga vuajtje gjatë dhe padurimi për ta parë veten të lirë, filloi lëvizjet e protestës. Ndërsa poeti Drit Roagolli përsëri e çmon si dinjitoze një vdekje si Shahin Matrakut, dhe pse jo e dëshiron atë? Ndodh të kem pak gjume të gremise mbi një shkëmb si cube si kaçak, por si preshizir nuk zhvarrisen, vdes diku si një Shahin Matrak. Edhe poeti tjetër Koçi Petriti e cilëson Shahinin si njeriun që po shpall shkrimin shqip dhe qëndron në rojë e tij, e pret Gora shpell pas shpelle, kush për mbrojtje, kush për hall, po mbi palë, fustanele, shkrimin shqip ai po shpall. Ndërsa populli përshkruan një prengjarjeve të dhimshme dhe vendos gishtin mbi tradhtarin, brenda voskopoi dy Martin Aran, bën dy fek Shahini me 300 nizam, jusosën fishekët, forra i atagan, kapetan Shahini, kapetan me palë. Më 12 nëntorë të vitit 1884, qeta e Shahin Matrakut mori peng patriotin e njohur Gjerasim Kiriazi, vëllain e motrave Kiriazi, të njohur për veprimtarinë e tyre patriotike, sidomos për përhapjen e arsimit shqip. E mbajtën peng 6 muaj derisa pagoi detyrimin e caktuar. E dinte se ishte tregtar. Kur Shahini mësoi të vërtetën, kaçaku u turpërua dhe shkoi të ruante shkollën e vashave. Ja pra, kjo ishte historia e kapedanit nga Opari. Faleminderit.